Po, kjo është e vërtetë. Edhe javën që kaloi patëm në një klasë, në klasë pikë tek 8B, në disa raste që në mënyrë graduale, jo të gjithë për njëherë, ata precipituan deri në 4 numri i tyre. Ky numër filloi që ditën e enjte me 2 persona. Pastaj i treti u shfaq në ditën e shtunë, pasi ishte ndjerë keq në shtëpi dhe kishte bërë tampon, dhe personi i katërt rezultoi ditën e hënë. Pra një periudhë jo thjesht e menjëhershme, por në mënyrë graduale. Me njëherë, sipas testimit që u bë në të gjithë klasën, shëndetësia i bëri tamponet dhe ky ishte rasti i fundi, pra në ditën e hënë, doli dhe personi 4. U deklarua rasti dhe shëndetësia e Gjirokastrës mori masat me njëheshme për mbylljen e klasës, sepse numri i tyre arriti në 4. Dhe si pas udhëzimeve, ajo nuk është e lejushme që të vazhdojnë në mënyrë të drejt për drejt me prani fizike dhe nëzënsve. Ka filluar refunksionimi i klasës? Po, me njëherë e morë masat, grupet e mësimeve online kanë qënë të ngritura, dhe lëndët bazë në klasën që është në bëllu, frekuentojnë ose vijojnë në përmjet WhatsApp-it, me grupe për të më dhënë detyra. Gjendja aktuale se jemi interesuar e gjithë pjesarve është e mirë dhe nuk ka patur rastet të tjera, shtesë dhe nga tamponet, po dhe rastet në familjit e tyre, nuk ka patur asnjë problematike. Bile ka shprehur pretendimin për të rikthyer, por ne presim së afërmi si shpejt një... Kaloja fati kam në ditore. Po, në base dhe nuk du të presim atë, po të marim një konfirmim tjetër, se këshu nga është dhe për një urdhër të dytë dhe të kthejmë. E rëndësishme është që nuk kemi rastet të tjera, në rastet të rinjë në shkollë me Covid, nuk kemi, jo në atë klasë, por në të gjitha klasët, dhe falë dhe masave që kemi marë, disinfektimet pa tjetër që janë një proces tashmë i shtuar, jo vetëm se është rasti, por është një proces që vazhdojnë, edhe me klasën fjalë, gjitha disinfektimet e tavolinave, bankave, gjitha orendive për kasë, dhe maskat, se mos brenda në klasë, do të jenë të detyrueshme. Distancimet fizike, kujdesje në përrobore, mjediset e jashme e tjera. E mbani rregullisht maskën apo jo? Po, po. Cila është klasa që ndërpron mësimin për shkak të virusit? Është klasa e 8B. E 8B? Po. Keni frikë nga virusi apo jo? Jo. Jo. Tani do bëjmë maska të zbatojmë rregullat. Edhe mirë do jetë kështu. Atëherë do jetë më mirë. Po? Duhet të mbrojmë shëndetin tonë. Po. Për të mirë të familjes. Për të mirë të familjarëve tanë.